Erdhëm kështu, edhe të pjesa e fundit të këtij edicioni të emisionit Prive, e cila nënkupton. Çka nënkupton? Të patën atë kësaj jave. Çfarë kanë bërë artistët tanë dhe fytyrat tona publike? E kuptojmë bashkë në vazhdim. Aktori i njohur Blerim Destani nuk ka të ndalur në kinematografinë gjermane. Tavi do t'jipën premierat e 4 filmave ku ai do t'ketë rolin kryesor. Mirë po për post në filma, aktorin shqiptar do e shohim çdo javë në ekran në një prej serialeve më të njohur gjerman, 4 Block. Gjirimet e ti ka nisur nga 29 janari e do të zgjasin deri me 15 prill. Ky seriali, cili është me regjitë Oliver Hirschbiegel, do të nisë transmitimin në shtator. Ishte menduar ta publikoj videoklipin 1000 me motive folklorike, por kjo nuk ndodhe. Ky produksion muzikor u publikua vetëm në versionin me tekst. Klipi u anulua pasi që sipas këngëtarit ajo duhet të kishte një buxhet për 50.000 eurosh, e ky investim u bë diku tjetër. Blero dhe Afrona blen një banesë luksoze me vlerë 350.000 eurosh në periferi të kryeqytetit. Apartamenti ka një sipërfaqe prej 275 metra shkatror, teksa për interier janë duke u thuar në Europë për t'i bërë blerje. Dy produksionet e fundit muzikore nga Nora Israfi ishin në duet. E para ishte me Robertin Ska Më I Nat, e teksa tjetra me Gjikon Në Gabime. Klikimet vërshuan tek të dy klipet, e madje u dëgjuan e po vazhdon të dëgjohen gjithandej. Mirë po me sa duket bashkëpunimet janë bërë tepër të pëlqyeshme nga Nora Israfi, e cila pas pak ditësh pritet të publikoj projektin e ri. Tymi i dashnis do të mbaj emrin kënga e cila sërish do tjetë në duet, por këtë herë, me një emër jo dash të njohur të skenës muzikore. Në klip këngëtar do të duket për mrekulli, ku për flokët do të përkujdes si gjithmonë kaci, e teksa për grem, arbër bytyqe. Dhjetorin e mbylli me një duet me të dashurin Yang Zerka, edhe pse ndodhi rastësisht, ajo u pëlqye nga publiku e po vazhdon të dëgjohet. Diamantat ishte sërish një konfirmim se Roni e Zerka ka një kimi të jetë mirë në muzikë, por tani është koha që Ronela të publikoj këngën solo që e kishte paralajmëruar, të punuar në Redbox Entertainment. Para pak dite, Hayati ishte në studio për detajet e fundit, teksa ka nisur punë dhe për demo tjera. Këngëtari Seven Saraçi këto ditë po qëndron në Kosovë për të përkushtuar punës. Pra disa ditë e netë që ai po punon në një studio në Mitrovicë, Raw Studios, ku po finalizon projektin e ri. Teksi do të ketë firmën e tij, teksa për klip do të punojnë Entermedia. Puna intenzive kanë bërë që produksioni muzikor të finalizohet shumë shpejt, e teksa klipi do të nisë zgjerimet brenda pak ditëve, ku pritet të bëhet edhe lançimi. Dhe miqtë mi të dashur, është kjo e tëra që kemi përgatitur për ju sonte. Vazhdoni dhe me tutje të qëndroni me programet e Klan Kosovës, pse? Sepse në vazhdim, pas pak do keni rast të ndishni koncertin për 50 vitet e arta të karierës muzikore të Sabri Fezullaut me përplot këngëtar pjesë marrës. Mos harroni sepse do të jetë një koncert i mrekullueshëm. Mund të jeni me neve gjithashtu edhe përmes faqeve tona në Facebook, në Instagram dhe portalet prive.al për më të reja sa i përket fytyrave tona publike. Natën e mirë, mirë mbeqi dhe njëherë urime 10 vjet shtetë Kosovë, urime 9 vjet Klan Kosova.